nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV, pa humbur kohë ju njohim me zhvillimet e ditës. Një 19 vjeçar është shpallur në kërkim para atentatit ndaj shefit të policisë bashkiake të Malësisë së Madhe Mentor Hasanaj. Policia e Shkodrës informoi sot se provat shkencore dhe biologjike kanë çuar drejt identifikimit të 19 vjeçarit Ilirian Hasanaj si autori dyshuar për atentatin e ndodhur mesditën e 11 tetorit 2020 në aksin rrugor Shkodër-Koplik. Në atentat mbeti plagosur rënd dhe babai i mentorit ndërsa shpëtoi bashkëshortja e tij. Nuk kanë kaluar më pak se 24 orë nga atentati ndaj shefit të policisë bashkiake të Malësisë së Madhe. Autori është identifikuar, i cili është një 19 vjeçar, i cili tashmë është padhur në kërkim nga uniformat blu. Ai është Ilirian Hasanaj, banues në lagjën Tape, Shkodër. Djali i shpolicit Arben Hasanaj, edhe pse kanë të njëjtin biemër, ata nuk janë të afër me njëri tjetrin. Ndaj tij ka prova që vërtetojnë se ka qenë autori i atentatit ndaj shefit të policisë Mentor Hasanaj, i plagosur rënd së bashku me babain e tij Xhelal Hasanaj, ndërsa shpëtoi mrekullisht bashkëshortja e tij. Rreth 6 orë pas ngjarjes u gjet motori pa targa që 19 vjeçari përdori në atentat, një skafander dhe sende të tjera. Motori u gjet në vendin e quajtur Livale, mes parcelave me pemë pak metra larg vendit ku ndodhi sulmi. Motivet e kësaj ngjarje ende nuk janë zbardhur, teksa pritet që të merret dëshmia e Hasanajt ose babait të tij për të mësuar më tepër rreth kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Shkodrën mes ditën e djeshme. Gjendja e Hasanaj dhe i babait të tij është e rënd, për shkak të plumbave të shumë që kanë marrë në trup, çka e ka bërë të pamundur marrjen e dëshmisë nga ana e uniformave blu. Aktualisht Hasana ndodhej i shtruar në spitalin traumës në Tiranë. Ngjarja u regjistrua ditën e djeshme rreth orës 12:30 në aksin rrugor Shkodër, Malësie Madhe të rreth rrotullimi i 5 herojve, ku 19 vjeçari qelloi me armë zjarri dhe ka plagosur rënd 39 vjeçarin Mentor Hasanaj, banuese në grup fush Malësie Madhe, me detyrë përgjigjes si policisë bashkiake Malësie Madhe dhe baban e tij Xhelal Hasanaj 74 vjeç, të cilët po udhtonin nga Shkodra drejt Malësisë së Madhe me automjetin tip Skoda në pronësi të bashkisë Malësie Madhe. Në makinë së bashku me ta ishte edhe bashkëshortja, e cila fatmirësisht shpëtoi mrekullisht. Ndaj 19 vjeçarit rëndojnë akuzat për veprat penale, vrasje e më shumë se një personi mbetur në tentativë edhe armbajtje pa leje. Presidenti Ilir Meta i bëri thirrje Ramës që të respektojnë marrëveshjen e 5 qershorit, se përndryshe më 25 prill do të ketë 3 milion shqiptar të shkallmuar, të cilët do të shkallmojnë me votë qeverinë. Kryeministri Edi Rama doli nga selia e Partisë Socialiste dhe la të kuptoj se nuk do të lëviz asnjë presje nga kodi i ri zgjedhor i miratuar në parlament pak ditë më parë dhe me 23 votat e opozitës parlamentare. Kryeministri i vendit Edi Rama duket i vendosur në rrugën e tij për të hyrë në zgjedhjet e 25 prillit në kodin e ri zgjedhor. Ndërkohë, paralajmërimi i fundit i presidentit Ilir Meta ishte mëngjesin e sotëm përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Meqense kryepino ku i rilindjes u justifikua për zgjedhjet e detyruar para 3 vitesh të presidentit të shkalluar, më duhet ju kujtoj të gjithë socialistëve se Ilir Meta ka mbajtur çdo premtim në mbrojtje të kushtetutës dhe interesit kombëtar. Unë e kam bërë të qartë se midis pushtetit dhe demokracisë kam zgjedhur gjithmonë demokracinë, se pushteti ka edhe vende jo demokratike ku të drejtat e qytetarëve shtypen e dhunohen. Tani ju e kuptoni se çdo njeri që nuk blihet e friksohet prej tij është i shkalluar. Bër mirë të reflektoj dhe të respektoj 5 qershorin, se përndryshe në 25 prill do të ketë jo vetëm një president të shkalluar, por edhe 3 milion shqiptar të shkalluar që do ta shkallmojnë me votë dhe çdo mjet legjitim ëndrat e tij për të blerë e trembur popullin shqiptar për një grush oligarkësh e banditësh. Kryeministri i vendit Edi Rama doli sot nga selia e Partisë Socialiste dhe la të kuptohej se nuk do të lëviz asnjë presje nga kodi i ri zgjedhor i miratuar në parlament pak ditë më parë, edhe me 23 votat e opozitës parlamentare. Qershori është respektuar, 30 qershori është respektuar dhe nuk ka asgjë më për të thënë dhe nuk ka më kohë për të humbur. Presidenti bën mirë ta firmos ose ta kthej sa më parë në mënyrë që të vazhdoj implementimi, sepse koha për implementimin është shtrënguar dhe ne do ta votojmë fiks si që kemi votuar. Kryeministri gjithashtu ka injoruar edhe planin e Bashës për tejkalimin e krizës së pandemisë.
Kush ky plan për spika, nuk kam iden për asë plan për spika. Në një dalje për mediat nga selia e Partisë Demokratike, lideri e opozitës Lulzim Basha nisur nga përgjigje sot me kryeministrin Edi Rama se nuk e ka dëgjuar planin e rimëkëmbjes të publikuar nga Partia Demokratike para dy javësh, është prehur se shefi qeverisë ka vite që nuk dëgjon askënd. Sipas Bashës, plani me 5 pika i Partisë Demokratike nuk është kinematografi me regji qendrore, por rrugdalje nga kriza ekonomike. Kryedemokrati Lulzim Basha në një bashkëbisedim me gazetarë nga selia e Partisë Demokratike foli lidhur me planin prej 5 pikash për rimëkëmbjen e ekonomisë. Basha theksoi se kriza ekonomike thellohet dita ditës duke cilësuar se gjendja ku ndodhet Shqipëria sot është një përkeqësim i thellë në të gjitha aspektet e jetës. Kryeu i Partisë Demokratike komentoi dhe deklaratën e kryeministrit Edi Rama sa i përket planit të rimëkëmbjes. E ku nuk dëgjon asnjë shqiptar, natyrisht që nuk dëgjon. As planin ton, rrugdaljen për të përballur me këtë krizë. Ka vendosur të dëgjoj vetëm ata me cilët vjedh paratë shqiptarve edhe në kohën e pandemisë. Basha theksoi se kryeministri Rama nuk i dëgjon problemet dhe hallet e qytetarëve, bizneseve, mësuesve, mjekëve apo fëmijëve dhe premtimet që ai ka dhënë nuk do të realizohen kur. Grindjet politike që i provokon me një qëllim t'ju heqë Shqiptarve nga mendja, mjerimin ku e ka zhytur vendin për shkak të premtimeve të pambajtura. Premtimeve të pambajtura për 7 vite. Premtimeve të pambajtura edhe gjatë përballjes me tërmetin. Premtimeve të pambajtura gjatë kohës pandemisë. Ka folur për paket 3, vendet e tjera po japin paketën e 4. Ndër të tjera, Basha u shpres se plani i Partisë Demokratike përbën bazën në një përqasje e të re pas 25 prillit, ndërko që deri atë ditë ka vetëm një rrugë që është denoncimi problematikës. Rastet e mësuesve me COVID-19 janë shtuar ndjeshëm në këtë fillim tetori. Rastet janë identifikuar në disa qytetet e Shqipërisë, ndërsa kryeson Tirana. Në Kamës, Durrës, Elbasan, me Maliaj janë konfirmuar mësues me COVID-19. Është ende e paqartë se si do të vazhdohet me rastet e identifikuara dhe a do të merren masa për shkollat në të cilat janë regjistruar mësues pozitiv. Drejtori i zyrës arsimore në Kamës ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Mësohet po ashtu se ai është shtruar në spital pasi gjendja e tij shëndetësore pas infektimit është e rëndë. Nga ana tjetër, në Durrës kanë rezultuar pozitiv 3 punonjës të zyrës arsimore të qytetit. Zyrat që përdoren nga 3 të infektuarit janë mbyllur, kurse në Elbasan janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 3 mësues dhe një mësuese në gjimnazin Konstantin Kristoforidhi. Në të gjitha rastet, zyrtarët e IShP-s marrin një servendimin nëse do të vijohet apo jo mësimi në këtë gjimnaz. Edhe në Memalijaj raportohen se 2 mësues janë infektuar me COVID-19. Mësimi në këtë shkollë nuk është ndërprerë zyrtarisht, por pavarësisht kësaj, janë prindërit ata që kanë marrë vendimin personalisht për të mos dërguar fëmijët e tyre në shkollë. Në këtë shkollë mësojnë rreth 270 nxënës të ciklit 9-vjeçar dhe të mesëm. Mësuesit janë izoluar në banesë pas analizave të tamponit. Edhe në Kavaj raportohet se një mësuese matematikës në gjimnaz është rikthyer pasi rezultoi pozitive me COVID, por megjithatë pasiguria mbetet. Për sigurinë më të mirë të qytetarëve do të marrin masa për hetimin epidemiologjik në rast se kanë nxënës të tjerë apo mësues të infektuar. Në orët e para të mëngjesit të shëndar nga jeta kreu i drejtorisë së punëtorëve të Bashkisë së Tiranës Feti Fanaj. Fanaj ishte dërguar për kurim në Turqi pas përkeqësimit të shëndetit nga koronavirusit, teksa pas mesnatë mësohet se ka ndërruar jetë. Fanaj la pas nënën bashkëshorten dhe vajzën e vogël. COVID-19 i merr jetën në moshë fare të re drejtorit të projekteve publike në Bashkinë e Tiranës. Në orën 01 pas mesnatësh ndar nga jeta në Turqi, drejtori i drejtorisë së punëtorëve të Bashkisë së Tiranës Feti Fanaj në Bashkinë e Tiranës sot që në orët e para të mëngjesit, lajmi mori dhënë e mes të gjithëve ka një pikëllim të madh. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka ndarë një mesazh prekës kushtuar bashkëpunëtorit të tij që la pas një vajzë të vogël. Fetiu ishte një mik ideal, një baba i jashtëzakonshëm i Michelit të vogël, nga ata njerëz punëtor që i dha kaq shumë Tiranës, kuronte çdo ditë me po të njëjtën pasion çdo detaj të
shkollave, kopshteve dhe çerdheve tona publike, i kudo gjendur, i palodhur, u prefsh në pagj i dashur feti, vëllai i pazëvendësueshëm për të gjithë ne, ngushëllim e nidës së re e nënës së tij hallmalle, që sapo humbi dhe të shoqin, nuk do t'i lëm kurrë vetëm, shkruan veliaj në rrjetet sociale, që për më shumë se një muaj, feti Fanaj, prekur nga koronavirusi, ishte nisur drejt Turqisë, nga përkeqësimi i shëndetit në tre javët e fundit, ai mbeti intubuar por nuk ja doli. Tragjedin për familjen e shton edhe fakti se i shtruar në spital në Turqi, feti u as nuk e mori vesh që një javë para sa i të mbyllte syt, babai i tij ishte ndar nga jeta po ashtu. Feti lula pas nënën bashkëshorten dhe vajzën e tij të vogël, të cilën morën sot lajmin e trisht të ndarjes së tij nga jeta. Thellohet sërish bilanci i COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se janë regjistruar 4 viktime dhe 171 raste pozitive. Ndërsa është rënduar situata në spitalet COVID ku aktualisht po marrin trajtim 244 pacientë, 14 janë në terapi intensive ndërsa 5 pacientë janë të intubuar. 4 pacientë të infektuar e kanë humbur betejën me COVID-19 në vendin tonë në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se bëhet fjalë për një 64 vjeçar nga Shkodra, një 66 vjeçar nga Pogradeci, një 71 vjeçar nga Skrapari dhe një 78 vjeçar nga Përmeti. Kështu në total numri i viktimave të shkaktuara nga koronavirusi ka shkuar në 424. Janë kryer 952 testime për persona të dyshuar në 24 orë dhe kanë rezultuar mbartës të virusit SARS-CoV-2 edhe 171 qytetar. Rastet pozitive të konfirmuara në këto 24 orë janë identifikuar në këto bashki. 65 raste në Tiranë, 20 raste në Elbasan, 14 raste në Korçë, 12 raste në Shkodër dhe Durrës, 8 raste në Kruj, 7 raste në Kavaj, 6 raste në Tropoj, 4 raste në Shijak, 3 raste në Devol, Lezhë, Gramsh, 2 raste në Vorë dhe Klos, 1 rast në Fier, Kurbin, Kamës, Fusharrës, Dibër, Kuçov, Maliq. Sa i përket situatës në spitalin infektiv dhe Shefqetëndroqi, aktualisht po marrin trajtim 244 pacientë, 14 janë në terapi intensive, ndërsa 5 pacientë janë të intubuar. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë në 24 orë janë shëruar dhe 85 qytetarë, duke çuar në total numrin e të shëruarve që prej fillimit të epidemisë në 9585. Ndërkohë Shqipëria numëron aktualisht 5561 raste aktive me COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 15570. Ndërkohë një viktim dhe 68 raste të reja pozitive me COVID-19 është bilanci 24 orëve të fundit në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik konfirmoi gjithashtu se në 24 orë janë shëruar 33 pacientë nga virusi i rrezikshëm, ndërsa sa i përket rasteve aktive Kosova numëron aktualisht 1231 raste të tilla. Vijon të thellohet bilanci i COVID-19 në Kosovë, në 24 orët e fundit të shënuar edhe një viktim nga koronavirusi, duke çuar kështu numrin total të viktimave që për fillimit të epidemisë në 648. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik konfirmoi se viktima e shënuar është një pacient nga klinika infektive QKUK dhe për shkak të rëndimit të gjendjes shëndetësore nuk ka mundur të mbijetojë. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 702 qytetarë si të dyshuar të prekur dhe rezultuan pozitiv 68 raste të reja. Shpërndarja gjeografike e këtyre rasteve ka vijuar në këto komuna të Kosovës, me 21 raste të reja në Prishtinë, 11 raste në Gjilan, 10 raste në Gjakov, 6 raste në Deçanpej, me 3 raste në Viti, me 2 raste në Malishev, Podujev, dhe me nga një rast komunat Ferizaj, Klin, Lipjan, Mitrovic, Prizren, Shtime dhe Vushtri. Numri total i rasteve pozitive është tashmë 16.247, nga 75.288 persona të dyshuar në virusin SARS-CoV-2. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar të shëruar 33 pacientë, duke bërë që numri total i të shëruarve të shkojë në 14.368, ndërsa numri i rasteve aktive në Kosovë është aktualisht 1231.
Vion të mbetet shqetësuese rritja e numrit të infektimeve në Zvicër. Në 3 ditët e fundit, Zyra Federale e Shëndetit Publik deklaroi se kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 4068 raste të reja. Ndërkohë janë raportuar dhe 7 viktima nga COVID-19 në 24 orët e fundit, si dhe 15 persona të tjerë janë shtruar në spital ku po marrin trajtimin e duhur. Shkalla mesatare pozitive 7 ditëve të fundit ka arritur në 9.1%, ndërsa numri I testeve të kryera në 7 ditët e fundit ka qenë 12.134 teste në ditë dhe kështu është rritur për 29% krahasuar me një javë më parë. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar një video në Facebook ku shprehet se njerëzit sot kanë nevojë për mbështetje. Basha thekson se plani I Partisë Demokratike ndihmon çdo shqiptar në vështirësi. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka treguar edhe një herë vështërsitë në për të cilat po kalojnë bizneset shqiptare gjatë pandemisë. Basha ka publikuar një video të një zonje që është vetpunësuar në biznesin e saj, I cili po përjeton rënje të punës këtë kohë, teksa shkruan: "Koha nuk pret. Njerëzit sot kanë nevojë për mbështetje. Tani ynë ndihmon çdo shqiptar në vështirësi." Jam Rabiana Shima. Unë biznesin tim e kam hapur në vitin 2007. Në 2013-ën filluan taksat të ndryshojnë. Taksat u rritën jashtëmase shumë, saqë po bëhet e papërballueshme. Taksat lokale, taks pastrimi unë paguaj 690.000 në vit. Taks arsimi paguaj 170.000 në vit dhe taks e hapësirës publike 100.000 lek në vit. Kam 4 vite që jam biznes I madh me TVSH. Me këtë dyqan të vogël, që është 25 metra katror, më kanë kaluar me xhiro mbi 95 milion në vit dhe kam paguar mbi 10 muaj tatim fitimi 170.000 lek në muaj. Puna është duke rënë dita ditës. Unë punoj burre gru nga mëngjesi deri në dallë. 30 ditë në muaj ne jemi në punë. Nuk kemi ditë pushimi, nuk kemi ditë feste, nuk kam ditë kur unë smurem të rrinë në shtratë, nuk më paguan njëri, ne jemi drejt falimentimit. Për pak unë do t'i vej kyçin dhe nuk e di se ku do shkoj. Më herët, Partia Demokratike ka përgatitur një plan me 5 pika si të rimëkëmbet biznesi dhe daljen e tyre nga kriza, një plan që nuk është pranuar nga Kryeministri Rama gjatë prononcimit për media po ditën e sotme. Partia Demokratike ka akuzuar sërish Kryeministrin Edi Rama në lidhje me inceneratorët. Në një deklarat për mediat, kandidatja për deputete e Partisë Demokratike Grida Duma thotë se në kulmin e krizës kreu I qeverisë ka dhënë 2 milion euro për inceneratorët. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Grida Duma akuzoi majorancën se ka paguar 2 milion euro për inceneratorët. Në një deklaratë për media, Duma tha se kjo shumë duhet të kishte shkuar për njerëzit që sot po vuajnë nga pandemia. Të vështirë pandemia, pas vitesh të krizës ekonomike, shqiptarët sot më shumë se në çdo moment tjetër meritojnë ndihmë, t'u jepet para nga taksat e tyre, por çfarë bën Edi Rama? Zgjedh të jap 2 milion euro për inceneratorët. Ky është prioriteti? Inceneratorët sot? Ky është prioriteti kur mjekët gënjehen që do të marrin shpërblim për periudhën e gjatë pandemisë dhe marrin shifra qesharake që I përbuzin? Ky është prioriteti kur mësuesët gati punojnë me 3 turne dhe nuk marrin asnjë shpërblim, nxënësit mësojnë vetëm 2 orë, shpenzimet janë të rritura dhe për mjetet mbrojtëse, edhe për higjienën dhe për gjithçka tjetër pa asnjë ndihmë? Ky është prioriteti? Kur pensionistët që me zor blejnë ilaçet me pensionet e tyre, sot duhet përballojnë dhe kostot shtesë pas një ndim për mjetet mbrojtëse për të dalë në rrugë nga pandemia? Ky nuk është prioriteti. Prioriteti është të sigurohen për 1 milion shqiptar gjatë dimrit maska, për ata që nuk munden. Me këtë, mund të kishte bërë me 2 milion eurot. Prioritet është të japësh bonus për 2.000 biznese nga 1.000 euro në muaj të cilët janë gati në faliment të plot. Prioritet është edhe ushqimi 2.500 familjeve të cilat në kohën e pandemis kanë humbur punën dhe rezikojnë dhe mbijetesën. Me 2 milion euro mund të jepej bonus prej 2.000 lekësh të reja për 20.000 pensionistë që aq shumë kanë nevojë.
Ish deputetja theksoi gjithashtu se në 25 prill do të marrë fund të pandëshkueshmëria dhe si pasaj pari do të jetë Edi Rama që do të ndëshkohet. Naftotarët e Ballshit kanë vijuar grevën e urisë në ditën e 15 të tyre pa marrë ende asnjë përgjigje. Ish deputeti demokrate Enkeleda Libeja ka reaguar lidhur me këtë fakt, duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se po i merë në përkëm naftotarët. Për mes një video të publikuar në Facebook, Alibeja denoncon se më 22 janar 2018, kreu i qeverisi premtojnë naftotarve se do të shkonte në Ballsh për të rivon në punë uzinën, por ky premtim nuk u realizua kur. Teksa greve urisë në naftotarve të Ballshit ka hyrë në ditën e 15 të saj, Partia Demokratike për mes ish deputetit Enkeleda Libejaj ka vijuar me reagime. Alibeja për mes një postimi në Facebook denoncoj një tjetër premtim të pambajtur të kryeministrit Edi Rama, i cili si pas ti vijon të mashtroje të talet me naftotarët. Ish deputeti demokrat ka publikuar dhe një video ku tregohet qartë se kryeministri dy vite më pari premtoj naftotarve se do t'i ndimonte. Prej 15 ditësh naftotarët e Ballshit janë në grevurie, kërkojnë bukën, djersën, gjakun e tyre dhe bukën e fëmijëve. Të mashtruar të nëpërkëmbur, të tallur e të vjedhur nga babazia e Ramës dhe oligarkëve hajdut të oborit të tij, janë drejtuar vetë flijimit. Për 22 janari 2018, mashtruesi në krye të qeverisë, prej zyrës së tij të ngrohtë plot luks, premtoi plot cinizëm se herën tjetër do të shkonte në Ballsh tek naftotarët për të rivënë në punë uzinën dhe sa ime të tjet ishin disponibël për të zgjidhur hallin e naftotarëve. Për asaj dite, hajduti Surrelit ka vazhduar veçse të vjellë dhe të përçmoj mundin gjakun dhe sakrificën e naftotarëve. E sot, 15 ditë drejt rrugës së vetë flijimit, as nuk dënjon t'i dëgjoj. Me sa duket shpresa e plotë e Ramës për të shkuar në Ballshe për t'i takuar nuk do të realizohet, por një gjë është e sigurt, naftotarët, qytetarët e Ballshit dhe të gjithë shqiptarët do takohen me Ramën në 25 prill, dita e pagimit të faturës të shtafër, shkruan Enkeleda Libeja në një postim në Facebook. Para ditën e sotme janë prezantuar antarët e rinj të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve ose e njohur ndryshe si KQZ-ja. Komisioneri Shtetëror Ilian Celibashi është shprehur se shumë shpejt do të përgatiten draftet me aktet përkatëse duke u shprehur se ai dhe të tjerët ishin të përgjegjshëm për detyrën që u ishte caktuar. Nisur nga fakti se është një çështje e nxehtë nga politika, puna e parë që ka bërë Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve ose thënë ndryshe KQZ-ja e re, është ngritja e grupit të punës për implementimin e teknologjisë në zgjedhje. Komisioneri Shtetëror Ilirian Celibashi është shprehur se shumë shpejt do të përgatiten draftet për aktet përkatëse. Do t'ju bëjmë dije se puna në fakt ka filluar, pra të çfarë është në përgjegjësinë e Komisionerit Shtetëror për të zgjedhjeve dhe nën komisionerit në lidhje me këtë çështje. Ne kemi përgatitur një urdhër për të ngritur një grup pune dhe të themi sot formalizohet ky akt kur ngritjen e punës grupit punës për ta shqyrtuar këtë çështje dhe për të vlerësuar të gjitha aspektet që lidhen me këtë çështje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Shumë shpejt do të përgatisim draftin e akteve përkatëse të cilat do të shqyrtohen nga regulatori në lidhje me këtë çështje. Shpresojmë dhe kam besim që do të arrijmë që të kemi sukses në lidhje me këtë çështje, pasi jemi të ndërgjeshëm që ka mjaft sensibilitet nga politika në lidhje me këtë çështje. Dhe përsa kohë që qoftë edhe një pjesë e saj e shikon si një aspekt që lidhet ngushtësisht në integritet në procesit zgjedhor, ne kemi gjithë fokusin të kjo çështje. Pas përzgjedhjes të gjithë antarëve të këtij institucioni të ri, sot është bërë konstituimi i KQZ-së së re, ku pas komisionerit dhe nënkomisionerit është bërë dhe prezantimi e antarëve. Komisioni Qendror Zgjedhor i ri përbëhet nga komisioneri dhe nënkomisioneri, ky i fundit nga radhët e opozitës, Komisioni Rregullator i Zgjedhjeve dhe Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve. Ilirian Celibashi zgjidhet komisioner shtetëror i zgjedhjeve, Lealba Pelingu zgjidhet nënkomisionere shtetërore zgjedhjeve, ndërsa antarët e Komisionit Regulator të Zgjedhjeve janë Ilirian Nano, Dritan Çaka, Arens Çela, Muarem Çakaj dhe Helga Vukaj, ndërsa antarët e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve Ilirian Rusmajli, Elvin Lako, Koli Bele, Elvis Çefa dhe Ledio Braho. Çështja
Shitja e pyllit të laknas si që rrezikon prerjen ka mbërritur në gjykatën administrative të apelit me kërkesë të palës së sipërmarrësve që kanë marrë një leje nga Bashkia Kamës për të ndërtuar aty një stall, një thertore dhe një restorant. Por për mungesë të një antarit të trupës gjykuese, seanca është shtyrë për në datën 20 tetor, ndërkohë që vetë banorët thanë se do ta mbrojnë me çdo mjet dhe mënyrë pyllin që i mbron nga përmbytjet. Banorët e laknasit vijojnë betejën ligjore për mbrojtjen e pyllit, çështje që kanë pritur në dyert të gjykatës së apelit administrativ. Më herët, gjykata administrative e shkallës së parë Tiranë ka marrë vendim për pezullimin e prerjes së pyllit të laknasit, si dhe nisjen e ndërtimeve në territorin ku shtrihet ky pyll, të një qendre agrobiznesi që përfshin një stall mbështrimi dhe thërtore. Gjithashtu dhe një restorant, dërgimi i çështjes në apel për mas sigurie është bërë nga sipërmarrja private që ka marrë një leje nga ish-kryebashkiaku i Kamzës, Xhelal Mziu, për ndërtimin e qendrës së agrobiznesit në të njëjtin vend ku ngrihet pylli i laknasit, që në letra përcaktohet si zallishte. Ky fakt, sipas banorëve, është një akt i rëndë korruptiv i kryer nga pushteti vendor në dëm të banorëve. Pasi si pas tyre, pylli i laknasit i të ndërtuar buzlumit Tiran është e vetmja barrierë mbrojtëse që frenon lumin që të mos përmbytet. Jemi 300 banor, nga e pyll na mbron nga ajri, nga uji i ndotur, nga devijimi i lumit që na shkatron komplet, nga shumë gjëra. Dhe pastaj ka goxha më poshtë apo më lart që është bosh. Mund të shkojnë ta bëjnë. Plus që janë dy thertore, janë bosh, rrin bosh në Kamës. Ndërsa këtu duan se s'bën të presin pyllin dhe të bën thertore. Ta marrë ajrin, na mbysin fëmijët, na mbysin dhe ne nga devijimi, nga ajri, nga lumi, nga uji, nga shumë gjëra që ne kemi. Kjo është thjesht një drejtësi për të gjithë popullin, i thot prej 300 banorësh në Laknas. Vetë bashkia që ka marrë vendimin duket se nuk e ka tagrin të anulloj atë pavarësisht ndryshimit të krahut politik në Kamës. Nuk anullohet, është i ka bërë letër, i ka kopsi letër aq bukur si ti nuk e që ishte një dëm kolosal si i shkon në bashkisë. Në krah të banorëve janë rreshtuar edhe ekspert ambientalist që argumentuan dëmet që shkaktoi prerja e pyllishteve në Laknas. Nga pala tjetër, nuk është dhënë asnjë koment për konfliktin e mbetur pezull, i cili një vit më parë çoi në përplasje fizike banorët me policinë dhe vetë kompaninë ndërtuese. Gjykata e Tiranës ka lënë arrest me burg shtetasin iranian që u arrestua 2 ditë më parë. Shtetasi u kap në operacionin HIA, pasi ndërhynte në telefonat e të tjerëve merrte kodet dhe vidhte të dhënat. Mësohet se Bijon Polan Dragë prej një viti jeton në Tiranë, ndërsa pohetohet nga prokuroria edhe për veprime të tjera të paligjshme. Gjykata e Tiranës ka lënë arrest me burg shtetasin iranian Bijon Polan Dragë. Ai u arrestua 2 ditë më parë në kryeqytet. Iraniani u denoncua nga ana e një vajze. Shtetasi u kap në operacionin HIA pasi ndërhynte në telefonat e të tjerëve, merrte kodet dhe vilte të dhënat. Por Ndrak akuzohet për përgjim të palishëm të të dhënave kompjuterike, ndërhyrje në të dhënat kompjuterike, keqpërdorimi pajisjeve dhe ndërhyrje në sistemin kompjuterik. Mësohet se Bijon Polan Ndrak prej një viti jeton në Tiranë, ndërsa po hetohet nga prokuroria edhe për veprimtari të tjera të palishme. Iraniani ka thënë në gjyq se ka ikur nga Irani sepse i rrezikohej jeta. Kam ikur nga Irani sepse aty ndihesha i rrezikuar për jetën. Jetoj me 300 euro në muaj që i marr si asistencë nga një organizatë iraniane, ka deklaruar më tej ai. Operacioni Forca e Ligjit ka zbarkuar ditën e sotme në Tiranë. Mësohet se në sitën e OFL-s janë Gëzim Ali Mehmeti, Artur Koleci dhe Edmond Shkalla. Të tre personat të dënuar për trafik droge dhe shfrytëzim prostitucioni duhet të deklarojnë pasurinë e tyre brenda 48 orëve. Gëzim Ali Mehmeti, banues në Tiranë, dënuar për veprën penale trafikimi narkotikëve, mbetur në tentativë. Artur Koleci, banues në Tiranë, dënuar për veprën penale trafikimi narkotikëve. Edmond Shkalla, banues në Tiranë, dënuar për veprën penale shfrytëzimi prostitucionit. Këta individë si subjekt i ligjit special duhet u përgjigjet me shkrim brenda 48 orësh. Të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme. Autoritetet italiane kanë ekzekutuar mëngjesin e sotëm operacionin e koduar karteli rrugës Bellini, i cili ka çuar në shkatrimin e një grupi trafikantësh droge me bazë në qytetin e Frozinonës e me shtrirën e të gjithë bregdetin roman.
Në krye të këtij grupi qëndronte një shqiptar me disa precedent penal për vepra të ndryshme penale. Janë lëshuar 10 masa ndalimin ndaj antarëve të këtij organizimi kriminal, 9 prej tyre janë vënë në arrest me burg dhe 1 në arrest shtëpiak. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Itali ndodh që policët italianë të korruptohen nga shqiptarët për të furnizuar me droge telefona celular të burgosurisht në burg. Zbulimi i këtij rasti çoi në shkatrimin e një grupi trafikantësh droge që drejtohej nga një shqiptar e për herë të dytë brenda pak javësh autoritetet italiane emërtojnë kartela droge grupe trafikantë shqiptar me veprim në Itali. Autoritetet italiane kanë ekzekutuar mëngjesin e sotëm operacionin e koduar karteli rrugës Bellini, i cili ka çuar në shkatrimin e një grupi trafikantësh droge me bazë në qytetin e Frozianës e me shtrirje në të gjithë bregdetin roman. Në krye të këtij grupi qëndronte një shqiptar e disa precedent penal për vepra të ndryshme penale. Me kërkesë të drejtorisë antimafies së Romës e me urdhër të prokurorisë së Romës janë lëshuar 10 masa ndalimi ndaj antarëve të kësaj organizate kriminale. 9 prej tyre janë vënë në arrest në burg e 1 në arrest shtëpie. Ky kartel droge kishte shtrirë aktivitetin e tij brenda mureve të burgut të Frozianës pasi kishte korrupt tuar një punonjës burgu. Ai u arrestua në flagrancë në 2017, ndërsa përshkonte në punë, në automjet u gjetën shumë doza kokaine, hashashi, marijuane, telefona celular, skida telefoni e të tjerë, për të furnizuar të burgosurit me të cilën kishte marrë në dorëzim nga bashkëshortja e njërit prej tyre. Baza e tregtimit të drogës ishte një ndërtesë në një lagje popullore të Frozinonës, ku hetimet e antimafias në Rom kanë vërtetuar qindra episode shitblerje droge në harkun e 24 orëve. Operacioni u ekzekutua me ndihmën e qenve antidrog e të një helikopteri të repartit ajror të policisë së shtetit. Gjatë operacionit janë kryer dhe 10 kontrole banesash. Eci me të tjera informacione. Në një deklarat për shtyp, kreu i shtetit të Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar arrestimet nga Prokuroria Speciale. Thaçi ka bërë thirrje prokurorisë dhe gjykatës speciale se duhet i përmbahet ligjit dhe mos bëjnë aksione spektakolare arrestimesh. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar sot arrestimet e ditëve të fundit nga Prokuroria Speciale. Në një deklarat për shtyp, kreu i shtetit të Kosovës nënvizoi gjithashtu se UÇK-ja ka qenë shembull i bashkëpunimit me drejtësinë ndërkombëtare duke nisur nga gjykata e Unikut e deri tek vetë dhomat në fjalë. Si që regon historia, ushtria qlerimtare e Kosovës ka qenë lëvizje vullnetare, pjesë e rezistencës civile dhe angazhimit për lirie pavarësi në Kosovë dhe si e tillë është njohur nga bashkësia ndërkombëtare. Ishte dhe shembulli bashkëpunimit me drejtësinë ndërkombëtare duke filluar me gjykatën e Umnikut, tribunalin e ish Jugoslavisë në Hagë, Euleksin, gjykatat vendore dhe tani në nivelin e 5 të drejtësisë në Kosovën e pas luftës, dhomat e specializuara. Asnjë i intervistuar apo i akuzuar nuk i ka ikur përgjegjësisë që të përgjigjet autoriteteve kompetente të drejtësisë, është prehur më tej kreu i shtetit në Kosovë, Thaçi. Gjithashtu, ai ka bërë thirrje prokurorisë dhe gjykatës speciale se duhet i përmbajnë ligjit dhe mos bëjnë aksione spektakolare arrestimesh. Rridhja e dokumenteve ka cënuar legjitimitetin e gjykatës në sytë e qytetarëve, ka dëmtuar imazhin e Kosovës dhe të drejtat e të pandehurve potencial, thekson Thaçi duke i moshuar ides se asnjë i pandehur i tillë nuk do të ikë drejtësisë. Ndaj, nuk ka nevojë sipas presidentit për ekspedita apo aksione spektakolare. E gjithë bota e di se Kosova është viktim dhe se populli i saj e UÇK-ja është përballur me gjenocid e pastrim etnik. Vjoj më tej Thaçi në reagimin e ti. Do të ecim me të tjera informacione, do të vjoj me lajmet nga bota. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian mblidhen për të diskutuar një sër çështjesh duke përfshirë dialogun Kosovë-Serbi, sanksionet e mundshme ndaj Rusisë për rolin e saj të pretenduar në helmimin e kreut të opozitës Aleksej Navalni dhe situatën në Bielorusi. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian do të mblidhen ditën e sotme në Luksemburg për të diskutuar një sër çështjesh duke përfshirë dialogun Kosovë-Serbi, sanksionet e mundshme ndaj Rusisë për helmimin e liderit opozitar Aleksej Navalni, situatën dhe protestat në Bielorusi për shkallëzimin e konfliktit në Nagorno-Karabakh. I dërguari posaçëm i BE-s për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, do t'i raportojë ministrëve të vendeve anëtare për rrjedhën e dialogut dhe problemet, në të cilën ka hasur deri më tani.
ndërsa në lidhje me helmimin e Navalnit, Franca dhe Gjermania javën e kaluar paraqitën propozime për të vendosur sanksione ndaj individëve rusë, përgjegjës për helmimin e ti dhe ndaj një njësie të përfshirë në programin që prodhon një agent nervor nga grupi Novichok. Është e paqartë nëse ministrat e jashtëm të BE-s do të bien dakord mbi sanksionet në këtë takim, apo do të shtym vendimin për një datën më vonshme, njëjtë si që bëmë parë me sanksionet ndaj Rusisë. Ministrat e jashtëm të BE-s do të diskutojnë gjithashtu për ligjin e bllokut ndaj veprimeve të Bielorusisë, duke përfshirë sanksionet e mbushme ndaj Aleksandr Lukashenkos dhe individëve të tjerë. Në përfundim të mbledhjes në orën 15:15, përfaqësuesi i lartë i BE-s do të japë një konferencë për mediat ku dhe do të bëjë publike vendimet e marra. Ania Turke oru qërejse e shoqëruar nga dy anijet të tjera të quajtur Ataman dhe Gjengis Han do t'i rikthehet fushatës kërkimore në mesdhehun lindor për 10 ditët në vijim. Greqia dhe Turqia janë dy antarë të NATO-s, por kanë një histori të mos marrëveshjeve kufitare dhe pretendimeve konkuruese mbi të drejta detare. Pavarësisht kërcënime për vendosjen e sanksione nga BE dhe tensionet me Greqinë dhe Kiprën, Ania Turke Oruç Reis do të rikthehet fushatës kërkimore në mesdhehun lindor për 10 ditët në vijim. Në misionin e saj që nis sot dhe zgjat deri më 22 tetor, ajo do të shoqërohet edhe nga dy anije të tjera, Ataman dhe Çingis Han. Ania kërkimore turke nisi misionin e saj në kërkim të hidrokarbureve në mesin e gushtit, duke shkaktuar tensione të shumta me Greqinë dhe Kiprën. Në lidhje me territorin në të cilën po zhvillonte kërkimet, mosmarrveshjet të cilët u dukën se u qetësuan me tërheqjen e anijes në muajin shtator. Greqia dhe Turqia, edhe pse të dy vendet anëtare të NATO-s kanë pasur një histori të gjatë mosmarrveshjes sa u përket kufive detar. Tensionet u rëndësuan në kohën kur Turqia vendosi anijen e kërkimit sismik dhe anijet luftarake në ujërat e diskutueshme në 10 gusht. Oruçresi dhe dy anije ndihmëse u dërguan për të kërkuar depozita potencialisht të pasura të naftës dhe gazit në jug të ishullit grek të Kastellorizo. Më herët BE kërcënoi vendosjen e sanksioneve ndaj Turqisë nëse nuk tërhiqet nga fushata kërkimore, sipas tyre të paligjshme në ujërat e pretenduara nga Kipra dhe Greqia. Kërcënimi i cili është konsideruar si jo konstruktiv dhe nuk është marrë parasysh nga Turqia. Diplomatët e Bashkimit Evropian kanë thënë se duke filluar nga e entja në një summit që do të mbahet për çështjen e Britanisë, udhëheci do t'i bëjnë thirrje shefit të negociatorit të Brexit të Bashkimit Evropian Michael Barnier që të siguroj garanci të barabartë për biznesmenët evropian që konkurojnë me kompanitë britanike, mbështetur kjo nga e drejta që Bruxellit të ndërmarrë veprime të shpejta ndëshkuese nëse Britania shkel angazhimet e saj. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe liderët e tjerë të BE-s do të vendosin rregulla të ashpra për çdo marrëdhënie tregtare me Britaninë, ku dhe kanë paralajmëruar se oferta kryeministrit Boris Johnson për të shkelur traktatin e Brexit ka treguar që fjalës së Britanisë nuk mund t'i besohet. Diplomatët e BE-s kanë thënë se duke filluar nga dita e njëjtë në një summit që do të mbahet për çështjen e Britanisë, udhëheci do t'i bëjnë thirrje shefit të negociatorit të Brexit të BE-s Michel Barnier, që do të siguroj garanci të barabart për bizneset europiane që konkurojnë me kompanit britanike. Mbështetur kjo nga e drejta që Bruxellit të ndërmarrë veprimet të shpeta ndëshkuese nëse Britania shkelë angazhimet e saj. Gjithashtu Franca dhe BE kërkojnë të ruajnë të drejtën e kuotave të përshkimit në ujërat britanike, duke lënë shefin e Michel Barnier të ketë hapësirë të kufizuar. Bashkimi Evropian dëshirojnë të siguroj të drejta të qëndrushme për peshqit në ujërat britanike, një çështje e rëndësishme për Francën, ku komunitetet e peshkimit bregtetar janë politikisht me dikim. Britania dëshiron një marrëveshje më shumë si ajo e Norvegjisë, jo antare e BE-s, sipas të cilës caktohen kuotat çdo vit. Udhëheqësi Kim Jong-un ka shpërthyer në lot teksa ka kërkuar ndjesë si rallëherë për dështimin e tij në drejtimin e vendit në përkohë të trazuara, të cilat janë përkeqësuar nga shpërthimi i COVID-19. A i ka folur në paradën e madhe ushtarake të mbajtur në fundjavë, kur duke folur për mënyrën si ka udhëhequr vendin, Kim ka hequr syzet dhe ka fshirë lotët. Udhëheqësi i Koresë së Veriut, Kim Jong-un, shpërtheu në lotë teksa kërkoi ndjesë si rrallëherë për dështimin e tij për të drejtuar vendit në përkohë të trazuar, të përkeqësuar nga shpërthimi i koronavirusit. Duke folur në një paradë të madhe ushtarake të mbajtur në fundjavë për të shënuar 75 vjetorin e Partisë Popullore në pushtet, Kim hoqi syzet dhe fshiu lotët.
Një tregues thon analistët, e presionit në rritje ndaj regjimit të tij raporton The Guardian. Njerëzit nuk kanë besuar tek unë, lart sa qielli dhe thellë si deti, por unë nuk kam arritur të bëj këtë gjithnjë në mënyrë të kënaqshme, ka thënë ai sipas një përkthimi të komenteve të tij në Korea Times. Më vjen shumë keq për këtë, duke cituar gjyqin dhe baban e tij, dulhëheqësit e mëpashëm të Koresë së Veriut. Kim vazhdoi, edhe pse mua më kanë besuar përgjegjësia e rëndësishme për të udhëhequr këtë vend, duke mbështetur kauzën e të mëdhenjve, Kim Il-sung dhe Kim Jong-il, falbesimit të gjithë njerëzve, përpjekjet dhe sinqeriteti tim nuk kanë qenë të mjaftueshme për të çliruar njerëzit tan nga vështirësitë në jetën e tyre. Ndërsa mbahej parata në kryeqytet, Pyongyang paraqiti zbulimin e pritur të një rakete të re ballistike ndërkontinentale dhe padisjeve të reja ushtarake. Po gjatë kësaj parade, udhëheqësi i Koresë së Veriut tha se në vendin e tij nuk ka asnjë rast me koronavirus. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.